Shqipëria është një destinacion europian që do të ketë një bum turistësh gjatë stinës së verës në plazhet e saj. Media Argentina se La Nación e konsideron vendin tonë një destinacion me plazhe spektakolare që po konsolidohet në hartën e turizmit. Në një artikull të gjatë, Medias Argentina se thuhet se Shqipëria është një vend i vogël me brigje në detet Adriatik dhe Jon, duke i krahasuar ato me kartolina idilike me ujra të pastër kristal. Në jug të vendit, shkruan La Nación, bregdeti Jon formon një peisazh të paharrueshëm për bukurinë e tij dhe një nga pikat kryesore është Ksamili, pjesë e parkut kombëtar të Butrintit i njohur për ishujt e tij të vegjël të arritshëm me notë ose vark, ujrat e tij bruz dhe rërën e bardhë. Në të njëjtën kohë, plazhi i Dërmiut shquhet si një nga destinacionet më të njohura në Rivierën Shqiptare, jo vetëm për qetësi, por edhe për aktivitete ujore. Qendresa e vogël historike është një tjetër atraksion në vetvete dhe plotësuesi ideal i një dite në plazh. Turistëve u sugjerohet që të vizitojnë edhe qytetin e Himarës. Një tjetër destinacion është edhe Tirana, që paraqet një larmi atraksionesh turistike, si dhe Berati, një nga qytetet më të vjetra në Shqipëri, njohur edhe nga UNESCO për arkitekturën e tij unike. Sipas Medias Argentina, se që nga pandemia, Shqipëria ka shënuar një rritje progresive të turistëve prej rreth 20-30% çdo vit, duke ju referuar raportit të turizmit të OKB-s. Thuhet se në vitin 2023 Shqipëria ishte vendi i katërt që regjistroi rritjen më të madhe të ardhjeve ndërkombëtare të turistëve dhe në total priti mbi 10 milion turistë, me shifra të theksuara rritjeje.